Në ngërçin 28 vjetësh me Greqinë mori fund, emri i vendit u ndrua, vetoja greke për hyri në NATO dhe Bashkim Evropian u hoq. Tani Maqedonia e Veriut në fund të këtij viti apo fillim të vitit të ardhshëm pritet që të bëhet antare e plot e NATO-s. Në qershor vendi pritet që të mësoj nëse do t'i hap bisedimit për antarësim në blokun evropian në fund të vitit. Tash nuk është pengesë Greqia, por vendet e tjera antare të BE-s për arsye të tjera, kryesisht të brendshme në blokun evropian. Por edhe nëse në qershor nuk do të ketë vendim pozitiv, i njëjti vetëm se mund të shtyhet për disa muaj, edhe hapja bisedimeve për antarësim në BE do të ndodhë një ditë. Hyrja në BE pastaj do të jetë një rrugë gjatë, e cila së paku do të merë 8 vite. Këto ndryshime në vend dhe për vendi për hyrje në NATO dhe BE u bën të pamundura, pasi që nga pushteti u largua VMRO dhe BMN. Por cili është synimi i hyrjes në NATO dhe sidomos në BE, ato për NATO dhe BE në rend të parë janë në interes sigurie dhe stabiliteti në Ballkanin Perëndimor, për të zgjeruar kështu perimetrin e sigurisë nëpër kontinent për vetë BE-n. Por çfarë do të thotë kjo për qytetarët e Maqedonisë së Veriut dhe të rajonit? Në teori, kjo ka të bëjë me rritjen graduale të cilësisë së jetës në Maqedoninë të Veriut dhe vendet fqinje të rajonit. Tingëllojnë bukur këto fjali kur dëgjohen shpesh nga politikanët vendor, zyrtarët e institucioneve të BE-s dhe të vendeve anëtare të saj kur flasin për qytetarët e vendit dhe integrime drejt këtyre dy organizatave me selinë në Bruksel. Por gjendja në Maqedoninë të Veriut edhe në përpjesën dërmuese të vendeve të rajonit flet krejt ndryshe. Ajo thot se qytetarët janë lodhur duke pritur këtë cilësi të jetës së premtuar për çdo ditë tash 20 vite nga klasa politike e tyre dhe njerëzit e BE-s. Mjafton që të flisni me qytetarët e këtushëm për të mësuar se çfarë duan ata në rend të parë. Ata duan kushte më të mira jete dhe vende pune. Ata po presin që 20 vite një cilësi më të mirë të jetës dhe rritje të fuqisë blerëse për ta dhe familjet e tyre. Por pritja u a ka ndëruar prioritetet e tyre të menjëhershme, ata duan që të largohen nga vendi për të gjetur një vend pune në përbëhe. Dërgimi VMRO do vëmënes në opozite e zgjedhja e kryetarit të ri të vendit nuk do të hap vende pune në mënyrë automatike për qytetarët. Kjo sidomos vlen për shqiptarët e vendit. Janë pikërisht shqiptarët ata të cilët më të madhe po tentojnë që të largohen nga vendi i tyre në mënyrë ilegale apo legale, duke tentuar që të gjejnë ndonjë punësim sezonal apo të përhershëm nëpër vendet e BE-s. Shqiptarët e Maqedonisë së Veriut janë ngopur me premtime për një jetë më të mirë në atë vendin e tyre. Ata duan punësim, ata duan një jetë më të mirë, sepse janë pikërisht ata që janë mbrapa maqedonasve në fushën e punësimit dhe cilësisë së jetës në Maqedoninë e Veriut, të cilës tash ju hapën dyert për NATO dhe BE. Premtimet të vonuara për vende pune e jetë më të mirë po i detyrojnë qytetarët e Maqedonisë së Veriut që të bëjnë shumë çka në mënyrë ilegale dhe legale, po të hyrë në NATO dhe BE para vendit. Jeta nuk pret. We'll be right back.